Kanë mjaftuar disa reshje shiu që e gjithë rruga Vangjel Noti në zonën e Laprakës të përmbytet, duke u bërë kështu e pakalueshme, jo vetëm për drejtuesit automjeteve, por edhe për këmbësorët. Gropa me ujë dhe baltë, kjo është gjendja e rrugës. Banorët tregojnë që kërkesat drejtuar pushtetit vendor nuk kanë marrë zgjidhje, pasi gjithmonë zona ka vuajtur mungesën e investimeve. Qështu jena na pak energjie, pak u makine, qështu që 20 vjetë. Po si s'kena kërku, te bashkia gjithë ku kena kërku, po s'monë vërsh, vetëm i kanë regullu, gjithë kundë vetëm të nani ku i kanë regullu. Bile aty shpesher gjenë njerë se du të mi kalu makinë, se thojnë mos lagën, se në kështë bunë. Kaqë. Vështirësit më të mëdha janë për fëmijët, të cilët çdo ditë kalojnë në këtë segment kaq problematik. Na bën atletet gjithmonë pesë, edhe është pak keq nga shokët, na shohin ashtu. Madje një prind tregon që shpesh është detyruar të paguajë lek shtesë shoferi që siguron transportin e fëmijëve për shkak të përmbytjeve. Për arsye se këtu bllokohet për ujë, me paguaj 10.000 lek fugunin e më ardhmë me mamon djalin këtu, sepse shko ka kalon me dalë dhe të asfalti. Edhe pse në prag të zgjedhjeve parlamentare, qytetarët i kanë humbur të gjitha shpresat për rehabilitimin e kësaj rruga. Dhe të bëjë babo, ku që punë? Dhe të me bënë në ne me thionë borë. Për shtetë si kemë na? Jo, unë kam besim se kjo dërrugullohet, po unë nuk e di a presa ditë me shiju këtë në shumë. Rreth 130 familje u duhet të përballen me problemet infrastrukturore në këtë lagje të Laprakës.